Men det var nog väldigt många. Väldigt många. Kan du måste mycket tjaj till mig? Ja, nu mår du. Jag ska göra en Jemi pjesën e vjetër të Prishtinës edhe është ndërtesa vetëformit, quhet vetëformit. Edhe fatkeqësisht në Prishtinë ka qa shumë ndërtesa që na nuk e dinë historinë dhe dhyn e farë momenti ose dhyn e farë detaj, dikun që e shoh se lezëm edhe thu, se pas në pas asë idejnë ma të vogull që e ka një farë historie, sa do pak për problemi tjetër tani që është për më ulidhë tani të vetëformit, ka qa që pak dhona, ka qa që pak informata, so që menja në këta me. Zhamën, për njës nga për përvojës të personale, ka ndodhë që kom njëpë informat për një ndërtesë, në ashta me vjetë dhe s'ku mujtë me gjithë. Nese, në rrasën e vetëformit, informatat i kom gjithë në libën në botun prej CHVB-s, jënë hapsirat e praktisën e Kosovës, edhe më ka bo gjithmonë për shtypje, sepse më ka ra shpesh me kalu ka kjo rrugë, edhe më ka dukë një ndërtesë ko gjokështu pak ma jashtë zakonshme, pak ma jashtë shablonit ose formatit që në mësu me po. Vetëformi, për me dalë një temë të ashtë pytje, vetëformi ishë ndërtu një vitin 1931, edhe është dizajnu për një arkitekti austriak, Andrea Kremer. Edhe fillimisht, si qëllim, primare kishë pas me shërby, si një hapsin, për ndo një shëqat socialit të grave. Edhe pastaj një vit ose dy vite ma vonë, ishë kishë shërby si një shkollë artizanale e qëlimave. Që është shumë interesant. Edhe tani, do më thonë, deri në fillimin luftës dytë botënore, mas luftës dytë botënore, prapë i ndryshon funksion i soj dhe ka shëpy si anti-higienik i qytetit të Prishtinës. Mos në bazë në dëktimit, ka vlera ende, edhe a mujnë me urujt kjo, një të ku, edhe që shëshet e që shojmë top zat Prishtinës vjetër, po aje vjetra së egzistën. Fatkesish nuk egzistën. Për ndryshe, objektin fjallë është në listën të shemis kulturore edhe do të nëmbrojt prej shtetit. Të është nënën tjetër është prunë private, ishë prunë private. Edhe të qka do të mendullë, në kushtë normalisht do është me qenë një bashkëpunim me disë pronarit, ose pronarit, ose si do që tjetë, edhe me disë institucioneve përgjegjse. Me arrit një farë kompromis, ose një ide dhe me funksionalizu. Po s'ka ndodhë me herët asë një herë. Ka qatë shumë ndërtesa, ka qatë shumë objekte në Prishtinë, dhe më thonë që mund me uri vitalizu, ose me uri funksionalizu, për qëllime ndryshme, ose që ka pëta dine, që mund me u shurbzu për hapsinat tjera, të shumëta, edhe nuk ka ndodhë asë një herë. Po është gjuna se një pjesë e madhe Prishtinës është dëmtu, po është rënu, po është katru, po është djek, si do që tjetë, dhe më thonë këto janë vetëm ato gërim sa që ka mejtë prej Prishtinës djetë, edhe këto janë peshon në qëfar gjendje janë. Pa dosh kërkon jam ja drejtu gjishtin, po pa dosh edhe kërkon me amnistu, dhe më thonë këto këtë aktorët jam fajtuar. Se duhet me gjithë, një kompromis të pak të. Më thonë, ose duhet me hek dorë prej listës trashëgimisë, dhe më thonë, mja liru dur pronarit, ose dhe më thonë, duhet me bu diqka dhe mos me lon këtë gjendë, sepse, më thonë, pe vitit në vit, mujna me e po këtu gjysa kumit dhe që mungan. Edhe më thonë, kjo është shtje vitjes ose kosh, që mundet me urunë nuk rej. Edhe nuk jena, edhe anën tjetër, mujna me kopju, të pak të përthom kopju, se jem kopju së të mirë, në po në rast e tila, në vendet e rajonës e të Evropës, që ka ndodhë, ose që është do të me vepru. Në thonë, që dosh me pas ekspert, a që dosh me pas njerës, ose me kriju në e farë komisionë, ose diqka, që do më thonë mujnë me arrit, në diqka dhe me bo, me rifunksionalizu, me shëndru, që apëta dinë, në i farë muzeo, ose galeri, ose të ke fundit, edhe në i farë aktiviteti kështu që është ekonomik, pëse jo. Po të pakten, gjuna është me metë kështu.